Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Maqedonia e Veriut vijon të shënojë një inflacion rritje. Inflacioni mesatar në periudhën janar-korrik të këtij viti arriti në 10.9%, peshën më të madhe në TEZ rritja e çmimeve të ushqimeve dhe energjisë. Sipas Bankës Popullore, shkaku kryesor është rritja e çmimeve të importit duke përfshirë dhe çmimin e brendshëm të energjisë elektrike që ndikohet nga zhvillimet në tregun botror të energjisë. Krahas saj, sipas të dhënave të Enti Shtetror të Statistikave, kostoja jetesës në korrik të këtij viti në krahasim me korrikun e vitit kaluar është rritur me 16%, ndërsa çmimet me pakicë kanë shënuar rritje me 14%. Raporti më i fundit i entit për revizion në Maqedoninë e Veriut ka dalë në përfundimin se buxheti është varfëruar me rreth 23 milion euro. Shkak janë bërë masat për mbështetje financiare të kompanive gjatë krizës me COVID-19. Në të thuhet se kompanit kanë kthyer vetëm 29% të parave që i kanë marrë si subvencione gjatë krizës. Revizorët kanë konstatuar si mangësi mungesën e kontrollit të kthimit të mjeteve të ndara financiare. Punëdhënësit dhe personat fizik shfrytëzues të masave dhe subvencionimi e kontributeve dhe pagesën e rrogave kanë kthyer më pak mjete në buxhetin në vlerën prej rreth 988 milion denar, ndërsa në rrezik janë edhe rreth 448 milion denar. Nga enti thonë se shkaku është bërë mungesa e analizave të qeverisë mbi efektet e masave. Bullgaria ka detyrimin të respektojë të drejtat e pakicave dhe të sigurojë që askush të mos diskriminohet në bazë të identitetit të tyre të zgjedhur në mënyrë të lirë. Apeli vjen nga zyra e Kombeve të Bashkuara për të drejtat e njeriut, ndërsa kundër saj janë 14 akt gjykimi të gjykatës në Strasburg për shkeljen e të drejtave të pakicës maqedonase në territorin e saj. Zyra e Kombeve të Bashkuara për të drejtat e njeriut vuri në dukë raportin që një ekspert i pavarur i OKB-s për çështjet e pakicave i paraqiti Këshillit të Drejtave të Njeriut në Korrik 2011, sipas të cilit qeverisë së Bullgarisë kërkohet të mbrojë lirinë e shprehjes dhe organizmave shoqërore të pjesëtarëve të minoritetit maqedonas. Qeveria e Maqedonisë së Veriut ka gati projektin për të ndaluar eksportin e farave të lulediellit. Së fundmi, Ministria e Buqësisë dhe Ekonomisë hartoi vendimin për katës. Afati i aplikimit të këtij numri tarifor do të vazhdojë të jetë i vlefshëm deri më 31 dhjetor të 2022-shit. Në këtë mënyrë synohet që më parë të plotësohen nevojat e tregut vendas me prodhimin e vajit ushqimor dhe më pas eksporti. Për vitin 2022, Maqedonia parashikon rreth 10.000 ton të farave të lulediellit, duke siguruar sasi të mjaftueshme për 2 muaj për nevojat vendore. Komisioni i sëmundjeve infektive në Maqedoninë e Veriut urdhëron izolim të personave të identifikuar si të prekur nga lia majmunit. Së fundi është vendosur në karantinë një pacient nga Kërçova. Kreu i Komisionit të sëmundjeve infektive, Aleksandr Petlichkovski, nuk pret që kjo sëmundje të bëhet problem si koronavirusi. Sipas tij, në vend ka teste për linë majmunëve dhe Agjencia Evropiane e Barnave ka miratuar dhe një vaksin. Megjithatë, ende nuk ka plan për një vaksinim masiv. Rajoni. Zgjidhja e çështjes së personave të pagjetur pritet të jetë tema kryesore e bisedimeve të takimeve të radhës që do të mbahet në Bruksel ndërmjet kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić në 18 gusht. Lajmi është bërë i ditur nga mediat në Serbi, ndërkohë që zyrtarët e lartë në Beograd presin të diskutojnë dhe për çështjen e targave dhe dokumentave, teksa për Prishtinën kjo është një çështje e mbyllur. Sipas mediave serbe, kryetari i Komisionit të Qeverisë së Serbisë për personat e zhdukur, Veljko Odalović, deklaron se në shkrimi kësaj deklarate ishte diskutuar dhe më herët dhe është kërkuar edhe nga Prishtina. Albin Kurti nuk e përjashton mundësinë e një sulmi nga Serbia, teksa thot se Kosova është gati për çdo përballje pa frikë. Në një intervistë për Reuters, Kurti tha se është një kryeministër i përgjegjshëm dhe duhet u thotë të vërtetën qytetarëve të tij. Nuk po them se do të na sulmojnë këtë javë apo tjetrën, por do të ishte totalisht e papërgjegjshme që përballë gjithë këtyre politikave agresive të Beogradit të përjashtosh mundësinë e një konflikti të ri. Është i mundur, u shpreh Kurti. Kreu i qeverisë në Prishtinë akuzoi gjithashtu Rusin se ponzit tensionet të reja etnike në vëndin e ti. Serbia përgjënjështron akuzat e Prishtines se një fushat dezinformimi pëmbajt lidru me vendimet e ekzekutivit sa i përket targave dhe dokumenteve serbe. Drejtori zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbis, Petar Petković, tha se vetëm e gjë që di kërë ministri Kosovës Albin Kurti është nëzitja luftës duke u dhequr politikën e kërcenimeve dhe shantajeve me vendimet e ti të një anshme për targa dhe dokumente serbe. Kurti ka shkelur të gjitha marveshjet, duke përgatitur dhunë veri, u shpreh Petković.
Qeveria e Kosovës njoftoi se nga 1 shtatori do të fillojë zbatimi i reciprocitetit mbi targat. Qeveria e Kosovës ka marrë vendim për ndarjen e 40 milion euro për ndërmarrjen publike të kompanisë operatorit të sistemit të transmetimit të energjisë elektrike. Ministra e Energjisë Artane Rizvanolli tregoi mbi destinacionin e këtij fondi. Përderi sa ne jemi në një gjendje ku gjatë vitit kemi shkaktuar imbalancet të mba ndaj sistemit interkonektiv, ku një sasi e energjisë është tërhequr në mënyrë të pa autorizuar nga sistemi interkonektiv i Evropës. Janë krijuar obligime të cilat duhet të shlyhen dhe të cilat janë domosdoshme të shlyhen në mënyrë që marveshja e kyqjes të mund të vazhdoj. Si pasaj sa i përket udhërfyesit, institucionet e Kosovës kanë bërë të gjitha përpjekjet për realizimin e marrëveshjes, teksa pengesat janë nga kompania Elektroserver. E sa i përket ndikimit nga Serbia, mendojmë se kjo ka të ngjarë të ndodhë dhe për këtë, ne ja kemi bërë të qartë edhe faktorit ndërkombëtar, deklaroi Artane Rizvanolli. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Qeveria shqiptare vendos që në gjysmën e dytë të vitit të ul tavanet e deficitit buxhetor me 17 miliard lek, vendimi u mor pas rishikimit të fundit të buxhetit. Qeveria ka bërë edhe shpërndarje të buxhetit për shumë institucione shtetërore. Shkurtimi më i madh është bërë Ministrisë së Shëndetësisë nga 76.7 miliard lek që ishte totali fondeve që kishte në dispozicion. Me rishikimin e fundit i shkurtohen 2 miliard lek. Në këtë institucion janë ulur fondet për kujdesin shëndetësor parësor dhe dytësor, si dhe për shërbimin e shëndetit publik. Ulet me 992 milion lek nga buxheti i Ministrisë së Financave, pasi është reduktuar deficiti me skemën e pensioneve. Me 1.6 miliard lek janë ulur fondet për Ministrinë e Mbrojtjes dhe Instat. Pjesa më e madhe e fondeve janë shtuar Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë me 2.3 miliard lek. Fonde ka përfituar edhe Ministria e Arsimit, Fondi Shqiptar i Zhvillimit dhe Ministria e Drejtësisë. Kryeministri i Shqipërisë prezanton projektin Durrës Yacht and Marine për ndërtimin e portit të Durrësit. Përmes rrjeteve sociale, Edi Rama vlerëson se me nënshkrimin e marrëveshjes i është hapur rrugë ndërtimit të portit turistik më të madh në Mesdhe. Ky projekt pritet të arrijë në rreth 2 miliard dollar investim. Qeveria shqiptare finalizoi marrëveshjen për ndërtimin e portit të ri të Durrësit me investitorin nga Emiratet e Bashkuara, El Alabar. I pranishëm në nënshkrimin e kësaj marrëveshje ishte kryeministri Edi Rama, i cili vlerësoi se me këtë projekt do të ndryshohet thellësisht ekonomia në qarkun e Durrësit, teksa do të ketë ndikim pozitiv në të gjithë vijën bregdetare. Port of Montenegro është një perl, por nuk ka asnjë krahasim me atë që ne do të kemi në Durrës. Porti më i madh turistik i Mesdheut, Durrësi. Dhe një port që do të jetë port binjak i marinës së Dubajit. Krahas këtij projekti, qeveria shqiptare informoi se ka nisur ndërtimi i portit të ri turistik të Sarandës, pritet të fillojë porti turistik i Vlorës dhe brenda vitit 2023 do të fillojë ndërtimi i portit të ri turistik të Shëngjinit. Zëvendës kryeministria e Shqipërisë prezantoi projektin ofruar në NATO mbi ndërtimin e portit të Durrësit në zonën e Porto Romanos. E pranishme në konferencën për shtyp për nënshkrimin e marrëveshjes për ndërtimin e portit turistik në Durrës, Belinda Balluku prezantoi dhe disa nga detajet mbi projektin që është parashtruar Aleancës për Operacione Ushtarake. Në projekt përfshihet ndërtimi i portit të Thatë, që do të sjellë ndërtimin e Kurudhës që lidh Durrësin me Prishtinën. I cili përveç gjithë elementëve komercial që do të ketë për operimet, ka dy elementë shumë të rëndësishëm. Lidhjen përmes një hekurudhe me një port të that të ndërtuar në Prishtinë, ku do të elaborohen të gjithë mallrat që vinë në portin e Durrësit do të shkojnë direkt në Prishtinë dhe sigurisht një pjesë fundore të zonës së portit e cila do të dedikohet të gjithë operacioneve militare nën ombrellën e NATO-s, ashtu siç kemi bërë me aeroportin e Kuçovës. Ndërsa është parashikuar të ketë një terminal ku deri në vitin 2050 do të përpunohen rreth 100.000 kontenier. Qeveri teknike në shtator është objektivi i Partisë së Lirisë, drejtuar nga Ilir Meta. Në një konferencë për media, ish presidenti kërkoi rezultate në çështjen e negociatave. Ai vlerësoi nul nismat e qeverisë shqiptare që lidhen me procesin e këshillimit kombëtar, duke ritheksuar se objektivi kryesor është referendumi. Ato produktet e këshillimit kombëtar, ato do shkojnë te djegësat, sepse ato nuk ekzistojnë. Së dyti, do të bëhet çdo gjë që referendumi të jetë i zbatueshëm dhe që të kemi ligj që zbaton këtë
të drejtë kushtetuese, sepse gjithçka deri tani ka qenë pikërisht qyteti pasbatush. Këtë të njëjtë u prezantua dhe koordinatori i Partisë së Lirisë për programin politik, Edmond Haxhinasto. Nëse sovrani do shprehet drejt për drejt për politikat që ati i ofrohen, në qoftë se ai do të jetë vendimarrës i drejt për drejt, pa diskutim, që përgjësia e politikës ndaj këtyre propozimeve që i bëjnë qytetarëve do të jetë shumë e madhe. Bota. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të rrisin praninë ushtarake në vendet baltike, anëtare të NATO-s, në një konferencë përshtyp në Riga me ministrin e mbrojtjes të Letonisë, sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin. Pasi është e nevojshme që Washingtoni të mund të sjellë më shumë trupa amerikane për të forcuar rajonin kundër çdo kërcënimi të mundshëm nga Rusia. Commit to maintaining a heel to toe rotation of forces in the Baltics to include Latvia. Planet për të bërë rotacionet e vazhdueshme të forcave në Baltik janë që të përdorim trupa nga Brigada e SHBA-s në Rubani dhe pjesë të tjera të Europës, por ne mund të sjellim dhe forca nga Shtetet e Bashkuara. Forces from other parts of Europe, which we have done, continue to do, and we can also bring in forces from the United States. Austin është sekretari i parë i mbrojtjes i SHBA-s që viziton Letoninë në gati 3 dekada. Rusia i ka kërkuar takim Këshillit të Sigurimit të OKB-s në lidhje me sulmet që thotë se Ukraina ka bërë në termocentralin bërthamor Zaporizhia. Rusia kërkoi pjesëmarrjen e drejtorit përgjithshëm të Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë Atomike Rafael Grossi në takim. Zëvendës përfaqësuesi i prerëshëm në OKB, Dmitri Polianski, po ashtu konfirmoi se Rusia dëshiron që kreu i Agjencisë Bërthamore të OKB-s të njoftojë pjesëmarrësit në mbledhjen e Këshillit për situatën në këtë central. Thirrja për këtë takim vjen në kohën kur Rusia dhe Ukraina prej ditësh po shkëmbejnë akuza ndaj njëra tjetrës për sulmet me bomba në centralin më të madh bërthamor në Europë. Tajvani i përgjigjet ushtarakisht stërvitjeve të Kinës. Në stërvitjet që zgjatën pothuajse një orë, u përfshin qindra trupa dhe artileri. Këto stërvitje u mbajtën në pjesën jugore të ishullit. Stërvitjet e ngjashme Tajvani kishte mbajtur në zonën e njëjtë edhe më 9 gusht. Ushtria e Tajvanit tha se të dy stërvitjet ishin planifikuar më herët dhe nuk u mbajtën në përgjigje të veprimeve të Pekinit. Tensionet në këtë zonë janë rritur pasi javën e kaluar kryetaria dhomës së përfaqësuesve së bashku me një delegacion të Kongresit Amerikan vizitoi Tajvanin. Pelosi është zyrtarja më e lartë amerikane që ka vizituar ishullin e Tajvanit në dekada. Sport. Në orën 20 shkëndija do të luajë ndeshje kthyese ndaj skuadrës suedeze të AIK-ut nga Stokholmi. Para takimit trajneri Artim Shaqiri u shpreh se është i vetëdijshëm se kjo ndeshje dallon nga e para, ndonse u shpreh optimist për fitore. Neve morëm rrugën, luftojmë për të arritur një rezultat pozitiv, që edhe një barazim ishte super për ne, dhe vendosin fatin ton ndeshjen e radhës, e cila ndimi im është që ka një kakip tjetër, një rëndësin e vetë, nuk është ndeshje e parë, sepse në këtë ndeshje ka vetëm një rezultat që është fitus, edhe do mundohemi që ai fitus të jemi ne. Edhe mbrojtësi, Egzon Bejtullaj, pranon se do tjetë ndeshje e vështirë me mundësi të barabarta. Çdo lojtar që jep maksimumin në fushë dhe është në formën e mirë, rezultatet e fanellës së Shkëndijës që i kemi në kupat evropiane, ndeshje të mira dhe gjithashtu edhe ajo ka rëndësinë që të kthehem sërish në A reprezentacionin e Maqedonisë, po shpresoj që një ditë të kem ftesën sërish dhe të tregoj atë që kam për të treguar së kushë. Pas barazimit të javës kaluar në Stokholm me rezultatin 1-1, Kuqezi në stadiumin Todor Proeski në Shkup do të kërkojnë kualifikimin në ndeshjet play-off të UEFA Ligës së Konferencës. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.